në programin Mirëseerdhët në Shqip, në dritare televizion, do të flasim për ujin sot, për ujin e bekuar. Do të flas me një inxhinier, zoti Kristaq Puleri, Mirëseerdhët në Shqip. Faleminderit. Në fakt ne kemi komunikuar shpesh bashk, ju më keni dërguar video të ujit të bekuar shqiptar dhe pamundësisë që kemi her pas here që këtë ujë që e kemi nga do ta kemi në shtëpinë tonë. Ndërkohë uji është një prej problematikave të mëdha me të cilat përballet bota dhe do të përballet gjithmonë më shumë. Ne e kemi këtë ujë. Së pari do të flas për ju, për kohën që ju keni qenë inxhinier, për të ardhur tek Sazani, që është a ka ujë në Sazan? Si do të çojnë ujë në Sazan? Çfarë do bëhet me Sazanin? Është pyetja e madhe që bëjmë së fundmi. Dhe zoti Puleri më tregoi historinë e tij me Sazanin dhe me ujin në Sazan. Çfarë lidhje keni ju me Sazanin, zoti Puleri? Fillimisht, unë ju përshëndes, zonja Rodina, juve si media, për punën që keni bërë në mbështetje të këtij investimi kaq të madh që po bëhet dhe që po jep jetë ishullit të Sazanit. Në fakt, unë s'kam bërë gjë për Sazanin, po... Pavarësisht, e kam të bërë medjet, sidomos zotit Dritan. Dritani. Ju si televizion. Okay. Dhe është për të panuar fakti që Shqipëria ka një veçori shumë të rallë, ne jemi një vend i bekuar, jemi një vend i pasur me ujra. Po të zështë që nga Veriu, deri në jug, se unë kam patur fatin e me që kam shkelu të gjitha me këmë, që nga Kuksi, deri në Ksamil, e deri në Jon, të gjitha janë burime shumë të çmuara. Unë kam dërguar disa video të janë video të burimeve, për mua janë një perlë. Por fatkesia është që nuk është punuar. Rim pak te Sazani, pastaj vemi tek videot e tjera. Dua të ndaloj çfarë lidhje keni ju me Sazanin? Unë pas mbrojtjes së diplomës që nga viti 1979, në 81-shin u emërova inxhinier në ishullin e Sazanit. Në vitin 81 ju emëroheni në Sazan. Dhe jetoni atje? Dhe kam qëndruar atje deri në vitin 1987. 6 vjet në Sazan. Po. Keni jetuar aty apo vendi të vini? Po, atje, nuk diskutoj atje. Po. Dhe ishte për të përmendur fakti që ishulli i Sazanit ishte një qytet ushtarake, ku banonin 140 familje, si pas regjistit që kam patur ndërmarja komunale që kishte shërbimin e ndërtesave në atë kohë. Ju ishte inxhinier i ndërmarjes komunale në atë kohë? Jo, unë isha inxhinier i garnizionit të ishullit Sazanit. Ishulli i Sazanit në atë kohë që vajta unë, ishte një repart ushtarak që varet direkt nga Ministria e Mbrojtjes. A kuptoj, asë Ministria që dërgonte atë? Po, Ministria e Mbrojtjes. Kuptoj, direkt. Kuptoj. Pra që ta kuptojmë, domethënë, ishte qytet ushtarak dhe gjithë të dërguarit ishin në kontrollin e ushtrisë, kuadrat e ushtrisë. Kuadrat të ushtrisë. Si i tillë shkoi? Ishulli Sazani kishte një karakter domethënë detar, toksor dhe ajror. Pra kishte batalione toksore, kishte repartit të mbrojtjes kundërore, kishte edhe repartit të mbrojtjes detare, si dhe artilleria bregdetare. Pra ishte një kompleks ushtarak që e bënte ishullin e Sazanit një kalat të pasyshme. Ju ishit familjar në atë kohë, apo ishit vetëm? Jo, unë kam patur fatin e mirë, kam qenë beqar në atë kohë. Pse fatin e mirë, apo se ishte e vështirë për familje? Ishte shumë e vështirë, për arsye se në ishullin e Sazanit nuk lejoj të vinte as nëna, as baba, as motra, as vullaj. Në vitin 1983, për herë të parë, u mendos që të vinin pjesëtarë të familjes të kuadrit ushtarak që ishte në ishullin e Sazanit. A, vetëm atëre filluan të vinin familja, të jeton të aty? Atëre filluan të vinin familja. Se ishte shumë e vështirë, praktikisht. Po, ishte e vështirë, për arsye se për çdo gjë, për shembull, mund të kishte një problem familjar, një gjë, koha ishte e keqe, dëshira ishte për shkak për të ardhur në por kur ishte det shumë i madh, ishte shumë e vështirë. Sa herë udhthonte Ania nga Vlora për sa? Ania udhthonte çdo ditë. Në orën 7 të mëngjesit vinte në ishullin e, ose nisej nga Vlora po në Sazan dhe mbazite nga Sazani për në Vlorë. Atëre, u thonë dhe ditë me ushqime, për cilë ushqime, për cilë materiale, për cilë... Sazani ka pasur një furnizim shumë të mirë në të gjitha drejtimet. Ndërkohë, kjo ndodhte në verë apo dhe në dimër, në qoftë koha ishte e keqe? Ja ditë kohë, pra me ishte masa se pak a shumë dje ishte dhe me thënë se ku ishte koha e keqe dhe furnizimit po thua se ishte garantuar disa ditë për para. Nuk ishte e problem. Ndërko, kur familjet filluan të vinin aty, në qëse ishte të qitë sëmurë, për shumë, kështë një problem? Jo, kishte një gjë shumë pozitive që aty kishte një spital, kishte një klinik, pra ambulancë, shumë të mirë, dhe mjekët shumë të mirë. Ishtë Lisa Zanit ka patur prioritet në atë kohë, dhe aty dërgoshin specialistët më të mirë që kishte Shqipëria. Qoftë në ndërtim,
qoftë në mjekësi, qoftë në mekanik, ka pasur inxhinierë të talentuar. Për shumë unë mbaj mend që në vitin 79, pa vajtur në 20 vjet, aty për herë të parë ushtrua kabli në tokë, në det. Pra, në det. Nga toka, në det dhe në Sazan. Kabli për? Për furnizimi me energji elektrike të Sazan. Në qëfar vitin ndodhi kjo? Në vitin 1979. Në 79, tanë. Dhe inxhinierët që punuan për këtë, ishin inxhinierë talentuar dhe në ato kushte të vështira dhe me eksperiencë, thua se zero, bën një gjë, një kryevepër që e furnizuan ishin në Sazanit. Vetëm shqiptar ishin inxhinierët apo dhe të vetëm, huaj? Vetëm shqiptar, asnjë huaj. Pra, kabli u prodhua në fabrikën e telave në Shkodër dhe u montua në Sazan nga inxhinierët e ishullit Sazanit. Pra ishte Shkodra që lidi Sazanin me Vlorë. Po, pas jetër, ishte Shkodra që lidi dhe i dha dritë gjatë ditë kohës o ishullit Sazanit. Ishte aty kur prerë të parë erëti drita në ishull? Jo, unë e gjitha ishullit Sazanit. E gjitha në drita. Po me ujë? Qëfar ndodhë me ujë? Me ujë ishullit Sazanit ka pasu një veçori se funizoi me cisternë, me ujë. Por, në vitin 1981, në arredi një detyrë. Do me thënë gjatë gjithë kohës, aty shkonin anjet që është silin ujë. Vinë të cisterna, jenë në 3-4 ditë, qoje ujë të depo e marinë, nësë ishe një depo e vjetër. Si ishte? Ishte një depo marinë aty? Ishte depo me ujë dhe pasaj të rgoj me sistem pompimi në depon që ndrore që funizon të gjithë ishullin Sazari, gjithë Banesa dhe gjithë repartet kërësore që kishin. Kur ju vajtët, kështu ishte gjëtja? Po, kështu ishte gjëtja. Më thënë, ujë që pinit ju, ku e mërnit që lanit, që bënit, ku e mërnit? Nga depoa qëndorë që është pëndaj në gjithë ishullin e Sazanit, si thuash në banesat dhe në institucionet që ishin spitalet, qerdet, kopshet, të gjitha këto që ishin të mulluara me ujë, njëse ka. Po kishte një gjithë pozitive që punoj në të drejtim dhe nuk ishte mangësi. Në 81-shin, çfarë ndodhi? U kërkua që? Në 81-shin u kërkua që të siguroj ujë nga sipërfaqja toksore territoriale e ishullit Sazanit. A të nxjerrë ujë, më thënë ishull? Dhe për herë të parë, në ishullë e Sazanit, erdi sonda. Në ishullë e Sazanit janë bërë dy lëqpimesh. Është bërë shpimi për naftë, dhe atje me thënë drejtën, arritin në thjesin 3600 metra, dhe nuk u dha rezultat. Nuk gjeta naftë. Ndërsa, neve kemi bërë shpimin të cekta me sonda, këtu duhet falenderoj nga Naime, inxhinierin e talentuar hidrogeolog, ndjes pas Ferdi Imani, shefin tim të parë Kadir Qelibashi, inxhinierin Dilaver Beja dhe Jorgji Stefen, se aq ishin edhe 3-4 inxhinier në një sektor të vogël që mbulonim furnizimin me ujë. Dhe u arrit që ne të bënim 5 shpime dhe gjetëm ujë shumë të mirë. Gjetët ujë në Sazan? Po. Në Sazan ka ujë shumë të mirë, ujë të pishëm. Është teoria e popullit. Ku ka bimësi, ka ujë. Dhe ne arritëm që të siguronim ujë për atë kapacitet të asaj popullësie. Se popullësia maksimale në Sazan në një periudhë të zakonshme ishte jo më tepër se 2000 banorë, pra duke përduar si term popullësinë dhe ushtrinë që... Si, atëherë Sazani ka filluar mbas 81-shit të shfurnizuar me ujë në vetë? Jo, ne filluam dhe nxorëm ujë. Nxorëm ujë, pasaj ne u shkëputëm. Të tjerët, koha erdhi dhe ngeli në mes, si të thuash. Ngeli në mes, mbas 81-shit. Përveç shpime. Atëre, ngelim dhe njerë dhe kjo momenti, dhe më thënë, u shkua në 81-shin, u gjetë ujë. U gjetë ujë dhe ujë shumë i mirë. Ujë mirë? Ujë mirë, shumë i pasër dhe jam bërë analizat. Keni qënë ju pjesë e grupit që nëzori ujën, sa thënë? Po. Keni qënë? Po. Në keni provuar ujën që ga... Keni pirë ujë nga ujën e pusit. Bile, neve mbani kontaktit vazhdushme me Institutin e Projektimit të Ministrisë Mbrojtjes, ishte një inxhinier hidroteknik i talentuar, Hektor Vavako, i cili bëri, aplikoj një metodë të re, se qëpimi ishte një qëpimi vogël, me diametër 110 mm, pra bëm një qëpim me diametër 2 m, dhe siguruam prurje maksimale për të funizuar ishullin Sazanit. Me 5 shpime të tila, Sazani funizoi në ditë të vështira. Pra, neve mendojmë, dhe unë kam bërë biseda dhe me kontakt me shokët e mi që kam punua në Sazan, sidomos me ata që ka qenë toksor, jo me detar, se detar të njështë shumë pak, jo anën detare, ishullit Sazanit ka mundësi të funizot me ujë. Për momentin e parë për investimit,
ne kemi shprehur dëshirën që të vemi atje të punojmë, qoftë me një pagesë minimale ose vetëm me shpenzimet plotuese dhe të sigurojmë ujin e pishëm. Për arsye se sot janë mundësit, teknologjia ka avancuar që me sondat që ka për shembull Altea 2000 të bëjmë shpime të tjera dhe të sigurojmë ujin e mjaftueshëm për fazën e parë që janë. Si ka mundësi atëherë që sepse ju i bie që keni qenë 6 vjet deri në 87 në Saran, ndërkohë në momentin që u gjetët uji, pse nuk u vazhdua kjo histori? U nuk vazhdua për arsye se ndryshoj në matura, ishë lisa zanit nga grupim u bë brigat, nuk vare më nga Ministria e Mbrojtjes, po vare nga Divizioni Vlorës, kuptojët që ra interesi dhe... E kuptojët, bën, kjo është arsyeja. Kjo është arsyeja, zi tjetër. E kuptojët, ndërkohë që tani që po flitet ka shumë për Sazanin, po flitet për shkak se i kam vënë syrin. Po, thënë, po. Është, është koha që Sazanin ka dalë në shqitje, letë themë. Jo, nuk ka dalë në shqitje Sazanin, ka një gjë, që njerëzit duhet të ndërjesohen, që çdo njeri që është bitok nuk merr asgjë me veten. Dhe kushdo që do vi do investoj atje nuk do marrë asgjë. Ajo është dhe do ngelet tokë shqiptare. Por tani i jepet mundësia që të ngelet një tokë shqiptare me dinjitet. Për arsye se aty do vinë turistë të nivelit shumë të lartë. Do vinë dhe njerëz dhe turistë vlonjat që do shërbejnë. Unë shikoj për shumë interesimi që janë tek djemt të rinia vlonjate, që janë të gatshëm që në fazën e parë të jenë këta që do vënë të sakrifikojnë, të ngrejnë për shembull një mens për gatimin, aty që do punojnë për grupin e punëtorëve ose specialistëve. Ose për shembull, unë të shpreha mendimi që në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes, ishulli Sazani ka nevojë për pastrimin e territorit. Mua më ka ardhur keq që kur isha në 22 tetor para 2 vjetësh. A keni qenë tani në Sazan? Po, para 2 vjetësh dhe nuk pata mundësi të vija të lapidari, që është lapidari 22 tetorit, për arsye se ishte mbuluar nga shkurë dhe nga ferat. Dhe pra, për gjarprin? Nuk është problemi gjarprime, se gjarprin të zhduken. Nuk ka. Ato, ajo është një diçka që zgjidhet. Për mendimin tim, nuk ka problem pas zgjidhje. Dhe por është lëngë kështu sa zakon. Është lëngë pastruar. Është papastruar. Është lëngë papastruar. Ju si e pastroni të kon? Ja kryuar ferra, ja kryuar në më thëmë. Si pastrohen në kohën tuaj? Sepse ishte qytet banor. Shiko, çfarë ndodhte? Kohën tuaj kishte një gjë që rrugët ishin të hapura. Rrugët po flisni për shtegun. Rrugët edhe komunikimet për të gjitha. Pra, ishin rrugët të hapura për repartet ushtarake që nga batalionet që ishin aty në qendër të ishte sot, repartet ushtarake të artilerisë bregdetare që ishin katër repartet të artilerisë bregdetare, repartet ushtarake të artilerisë kontraerore, pra ishin rrugët të komunikimi. Pra furnizimi reparteve të baterive kontraerore bëheshin me autobote, me ujë. Dhe një gjë është për të theksuar që ishulli Sazani ka plazhe shumë të bukura. Ku i ka? Thonë vetëm një kam parë. Jo, ishulli Sazani ka të patë 4 plazhe. Ku? Do të thonë përveç plazhit kryesor që është plazhi i Marinës, më i bukur pa hyrë, në botë. Pra ku hyn në port dhe në krahun e po, majtë portit, është plazh shumë i bukur, i mirë. Është plazhi i Gjeneralit. Plazhi i Gjeneralit është jashtëzakonshëm. Ja, zakonisht. Ka emër. E dini që po, ashtu është çfarë tregonte? Atje, se atje siç duket pushon të generali i shullit Sazani. Ka ditur ku të pushoj. Ka ditur ku të pushoj. A i është i kuq? Jo, ka një gjë, është duke si kuq? Veçan. Po, pa tjetër. Ka një veçan. Në plajë generalit, ja u kemi të reguar në dritare, e para është një plajë i kuq, e dyta është edhe sësh, duket është duket, sepse vjen deti, ta merë dhe ti thua ku është plajë. Në qofë se deti është të rejqur, ti e ke plajën e generalit, është jeshtë e konshme. Aty është një veçan që është plajë akustikës. Plajë akustikës ka një të veçan që është një plazh shumë i mirë familjar. Ku është plazhi i akustikës? Në drejtim, pra ku shkon nga porti, në drejtim të Karaburunit. Në drejtim të Kurikën për nga Karaburuni. Dhe ku, në cilin vend? Se generalin e kam parasysh, do me thë. Është midis, është midis plazhit të generalit dhe ju të Japraks. Gjiu të? Japraks. Japrakës. Po. Cili është gjiu i Japrakës? Është një gji shumë i mirë. Mile atje ka mundësi që ne kemi bërë punime të mëdha. Për sa? Për bunkerët? Jo për bunkerët. Që të ndërtoj një depo e madhe për naftë. Për naftë. Dhe një gjë është pozitive, që në ishën e Sazani mund të vinë kërqerat. Se, midi Sazani dhe Karaburuni ka një thjelësi maksimale mbi 80 metra. Pa, shumë e madhe. Pra që aty mund të vinë kërqerat. Mund të futë kërqerat, dhe mund të në aty është një porti... Dhe, të shpëndaj me skapet të vogla dhe të shijojnë drekat
shumë të këndshme, të bajririve, të djemve, të dukatit, e tjerë. Ose të djemve të Trumpit. Ose të djemve të Trumpit. Po, për shumë, unë isha para sa kohësh në dukat. Bishaka, nuk duham të nga smojmë asë kanë. Dukati ka një traditë të tradjasit të gjithë, ka një traditë shumë të heshme dhe shumë pozitive. E kanë, gatimi, e kanë, po, kanë hikur, kanë hikur jo, jashtë. Jo, pa pasi... Kjo është problemi, hikën, dhe tani mërzitën, thomë, se marrë një sazanin. Jo, tradita është tradita të rashëgohet. Bile, unë jam çuditur kur kanë takuar një dy djemë të rinjë, bise sven të rinjë, aty në Vlorë, ku unë po punoj tani me sa kolegë, është një mencë, menca studentit, që menaxhohet nga djemë lonjat, shumë të mirë, dhe ata më shprehen nga dëshmëri që të vënë dhe të hapin shërbimin për të shërbyer popullatës së parë me mendës që të gatuhet tamam si që gatuhet. Kuptoj. Parë se të vemi të mendësa e këtyre zotrinve, ka një dua unë dërit të koha e ershme për të kuptuar çfarë ka pasur aty që ne nuk i dim, se për shumë tani po flitet për Sazanin si një vënd... Okej, okay, gjithmonë nëse NATO është dakord për gjitha, po pasi NATO të jetë dakord që Sazani të jetë i përdorshëm për turistët, dua ti disa gjërat, tipit, ju thoni, kishte thellësi dhe kjo është gjë e rëndësishme për kroqerat. Dhe ju thoni që naft nuk kishte. Për naft nuk ka, do të thënë ai vend. Jo. Është bërë, është provuar. Është bërë shpimi dhe nuk doli. Nuk doli naft. Bile në atë periudhë nga 81-shi në deri në vitet. Po kishte indicie, kishte është bërë, janë bërë dy shpime, një shpim Sazan dhe një shpim në Kanin. Në Kanin. Se un jam naftëtar me origjinë, vi nga qyteti Patosit. Kështu që e njoh dhe kishte indicie, domethënë që mund të kishte. Po. Bile për arsye se këta specialistët tanë të kundajrorit dhe të artilerisë bregdetare, ku shikonin në detin e hapur, që bëheshin çpime në det. Edhe ishte dhe ajo ideja që mund të ketë edhe ka, si pas të dhënave të gjeologjisë shqiptare. Pa. Ne jemi një vendi pasur me naftë. Edhe është gjëna që Shqipëria vuan. Ne e blejmë naftën 2000 lekë të vjetrën. Sa kemi pasur një uzinë të përpunimi të naftë. Por rrim edhe pak të nafta dhe ujë në Sazan. Po. Naftë u gjetë që s'ka, ndërkohë u gjetë që ujë ka. Ujë ka. Sazani është një ishull nga ujë. Dhe mundësit të funizimit të ytullit të Sazanit janë shumë të mira. Po pse atër gjithonë që në Sazan s'ka ujë dhe kjo është një problem? Jo, nuk ka njoje. S'ka njori? Nuk ka informacion. Pra, sidomos ata detarët. A detarët nuk duan marrë të bastë? Ata që janë toksorë, për shumë unë isha në e ish komandantin e ishullit Avni Dino, që ka qënë një periu relativisht të gjatë, dhe tani banonë në Vlorë dhe e njefë situatër shumë mirë. Ne kemi shpreho që në fund të sajave të bet një takimi shoqatës ushtarakve të ishullit Sazanit dhe të gjithë, po thuaj se kemi danë me një mendim, që jemi gati të kontribojmë, të ndihmojmë qeverin shqiptare për këtë investim shumë. Nëse e bukur, po si mund të ndihmoni ju? Apo me një urit që keni, me faktorin që keni? Se ne i dim të gjitha, unë për shumë. Mendoj, që nga depo a vjetër e marinës, e bërë që nga italianit. Këto janë të prishura tani atë? Jo, jo existojnë, existojnë. Ne për shumë të bëjmë nga depo e marinës, në depo që nërë që furnizon të ishtë në Sazarit, do dali tubacioni në sëpërfaqe, të shikojmë sa i mendoj që është një tubacioni ai që ka nevoj për ndërim, për asyje se është koroduar, se që në vitet 70 që është ndërtuar, kështu që duke nëzirë tubacioni në sëpërfaqe, ne kemi mundësi pasaj të vendosim tubacion të ri të furnizohet. Para se pika kërësore që do tjetë depo ekzistuese në qendër të Sazanit për të furnizuar kuptohet me vetë edhe 24 orë. Pra, kushdo që të vi dhe të doj të ta përdori për turizëm atë vend, ka interes të ketë kontakte me njerëzit që i din. E ka të domozosh me praninë e ujtë dhe furnizimin me ujtë 24 orë. Dhe mua më vjen një gjë shumë pozitive që unë kam parë, dhe më thënë nga media, projektin që është paraqitur, një projekt shumë i bukur, një projekt shumë i mirë. Shumë projekt i mirë. Se njerëzit kanë një gjë që janë lodhur me gradacelat. Ai që do gradacel të vetë në Dubai. Po ishullit Sazanit është një perlë. Bile jo vetëm ishullit Sazanit, po është edhe Karaburuni. Bile unë kam dhe një kam lidhur një kontratë me ndër Bashkinë e Vlorës që ne të përgatisim projektin për furnizimin me ujë të Vlorës 24 orë nga burimet e Smokthinës ose nga burimet e Veremikut. Është një burim perlë që garanton furnizimin me ujë të Vlorës dhe të gjithë
rrethina të Vlorës, që Vlora të ketë. Vlora ka pasur gjithmonë probleme me ujin, sepse tani themi Sazane, Sazane, po unë që kam lindur në Vlorë, e mbaj mend shumë mirë që kur isha e vogël, madje bashkruante edhe dikush në Instagram që vinim ke shtëpia jote, mbushnim ujë, thoshin, sepse gjithë lagja s'kishte ujë. Nuk e di pse ne kishim, se di këtë gjë, po ishte një çezim te obori dhe të gjithë vinin mbushën aty. Vlora s'kishte ujë. Duhet pranuar fakti, Rudina, që nuk është punuar shumë për ujin. Nuk është punuar. Për arsye se më përpara energjia elektrike ishte monopol shteti. Dhe njerëzit vinin afër lumit, çponin, pusin dhe me sistem pompimi. Ndërsa tani, që energjia elektrike është monopol, jo i shtetit, po është monopol i tregut, është e domosdoshme. Pse për shkakun qytetari Vlonjat ta marri ujin me atë çmim? Kur? Që në lashtësi kanë ekzistuar furnizimi i qyteteve të mëdha me metode me gravitacion, ose si shto populli me vetrieri. Për shumë, burimi në Vërmikut është në kotën 480 metrë. Të marrë pashpaka të burimin që ju keni regjistruar vetë, se në YouTube s'na lejojnë të përdorim pamje e tjera. E kam burimin? Jo, kjo është burimi i Kuksit. I Kuksit. Kjo është burimi i Tazatit. Atëra shkote ja. Tjetra. Pa, këtë më të japi. Këtu jemi, pa. Pra, kjo është burimi i Vërmikut, është një burim me ujë. Më falë, ku është Vërmiku, në Belç? Kalon Velçën. E kalon Velçën, në Smokthin. Në Smokthin. Pra, kalon dhe Bashajt, është... Po është një burim perl. Që shkon dëmë? Përdoret për hidro central. A, ne shkon hidro central. Më falë, ne kemi fatin e mi, që në bas të ligjit për trajtimin e burimeve natyrore ujore, prioriteti parë është furnizimi me ujë. Me ujë. Prioriteti dytë është për blegtorin, prioriteti tretë nuk e jep për zhurmën, se jep. Mund të malësh pak zhurmën që ta dëgjoj? Zhurmën e ujit, se s'kam më bukur se zhurma e ujit. Sa vend i bukur është ama, çfarë mrekulli është ande nga lumi i Vlorës. Unë ju ftoj zonja Rudina që të vemi bashkë të bëjmë një video profesionale me specialistët tuaj dhe do shuditeni dhe do thoni që e kam shëtitur atë zonë, po jo aq sa duhet. Jo aq sa duhet, sa që meriton. Por di që jam mrekulluar nga ujrat, nga mundësitë që të ofron zona. Ne kemi burime të para. Bërja rrugës duhet i bëj njerëzit. Çfarë bukur është atje. Pa, edhe unë për shkakun kisha vetëm atë idenë e burimit ujit ftohtë në Tepelen. Po ku kam vajtur këtu. Po. Më lër edhe pak me zhurmën. Na lër pak zhurmën. Jo, e lëm atë burimin tjetër të Tazatit. Do më tregosh të Tazatit? Okej, vetëm na lër dhe zhurmat. Mos ta. Edhe burimin e Tazatit, mund ta shikojmë. Vazhdo me tjetrin atëherë, po. Ja, me zhurmë. E pas ke gjiruar pa zhurmë, duke? Ajde, jo, me zhurmë. Imaginoj që këtu janë 7 burime dhe kjo video është bërë në tetor, pra në pik. Se neve bëjmë monitorimi nga muaj qershor, korik, gusht, shtator, tetor, dhe këtu purja minimale nga të dhënat e... Më falë dhe njërë, ku është ku buri? Ky është në verilindje të Sarandës. Në Sarandë? Po, mbulon Sarandë dhe Delvinë. Është një ujë i veçanë, perë, nuk kotën 270 metra, pra ku gjithë qyteti i Sarandës funizohet duke vendosu depon në lasin 200 metrë, si thënë ata në kurorën e 5, dhe shpenzimet për funizimin me ujë të populatës të Sarandës dhe gjithë bregdetit të Sarandës është zerë. Pra, këto janë projekte me një ka gjithë kapital filistar dhe pasaj përdorimi është dhe është. Të rego dhe Kuksin të luta, se me sa duket nga jugu në veri, ne i jemi të bekuar me ujë. Po, pa tjetër. Të lutem me zhurmë. Ku jemi këto? Këtu jemi në kodër etnike të bushatit në Kuks. Më vjen për të pranuar se unë kam patur fatin, se kam qenë drejtori përgjithshëm i Institutit të Ndërtimit, me të gjithë kryetarët e bashkive të Shqipërisë. Jam atyre edhe pak zhurmën e ujit, sepse është shumë e rëndësishme të vi zhurma, që të kuptosh... A le të isha aty të ndihesh edhe freskin. Të ndihesh edhe freskin. Jo, për të kuptuar realisht që ne jetojmë mbi ujë. Dhe kur dëgjojmë këtë shprehje, këtu s'ka ujë, këtu s'ka ujë, aty ka ujë, te ne ka ujë, ku ka ujë ka jetë. Po. Rikëthejme pasaj në studio. Ja, dhe këtu të vazhdojmë dhe pak. Bile, kalenderoj, antar të këshilë bashkjak, të bashkjish Kuks, pasi ne më datë 22 djetor të 2003-shit, bëm prezentimin e projektit në këshilin bashkjak të Kuksit dhe që të gjithë emiratuan
këtë studim. Dhe studimi ka të bëjë për faktin e furnizimit të kuksit me këtë ujë. Për furnizimin e kuksit me ujë 24 orë. Në të pysë për diçka, me se furnizohet aktualisht kuksi? Aktualisht kuksi furnizohet nga burimet që janë në Kolosian. Ja Kolosian, vinë nga burimet e Kolosian. Ka një gjë, që burimet e larta, mbi kuotën 500 meter, janë të parat që shterojnë. Ndësa këj burim është në kuotën 267 meter. Kështu që kjo është më afër? Jo më afër, po kjo nuk shteron kur. Ky nuk shteron kur. Edhe në pik, ky nuk shteron kur. Ky është një burim që nuk shteron. Ky është një burim që duhet përdorur ky burim, thoni jo. Ky burim e garanton furnizimin me ujë të kuksit dhe rrethinave të kuksit 24 orë. Sa orë furnizohet kuksi deri tani me ujë? Është për të pranuar fakti që në takimin që patëm kur ishim në verë, aty një vajzë pati kurajën dhe tha: "Inxhinier, nëse kuksi do kishte 3 herë në ditë nga një orë, ne gratë do ishim të lumtur." Kuksi vuan për ujë. 3 herë në ditë nga një orë, do me thënë, ti hapë qesmën, po. Dhe i bje që një herë në ditë ke ujë në kukës. Po. Në qose do kishe 3 herë në ditë nga një orë, gratë e kuksi do t'ishin të lumtura. Por, nuk është kjo. Kuksi vuan për ujë. Shumë e çuditshme, sa ujë që derdhet kotë në këtë vend. Shumë. Dhe sa pak investime për ujin, po Vlora për shembull, sepse ne Vlora është qyteti rilindur normalisht, një qytet që s'ka ekzistuar. Si a bën me ujin? Si sa or furnizohet, nga e merr ujin? Është për të planuar që ndërmarrjet ose kanalizimeve deri dje kanë qenë ndërmarrje të dobta. Parashyrë se kishte 61 bashki dhe 61 ndërmarrësies. Gjë e mirë që bëri qeveria Rama është që nga 61 ndërmarrësuesave kaloi në 15 ndërmarrje rajonale furnizimi me ujë. Pra ushqes kanalizimi. Kjo i jep mundësinë. Për shembull, ushqesi Vlorës ka ushqesin e Vlorës, ushqesin e Marrës dhe ushqesin e Selenicës. Pse ishin vetë vetë dikur? Po, ishte vetë, ishte një ndërmarrje shumë e dobët. Asnjë. Pra, Selenica ishte një ndërmarrje që s'kishte mundësi të paguante pagat e punëve për 3-4 muaj. Ose për shembull në Delvin, ose për shembull. Apo s'ishin punonjës për çfarë të gjithë. Zgjidhja që është donë tani me vendimi rritë këshillit të ministrave, pra që janë 15 ndërmarrje rajonale, i jep mundësinë. Dhe ka një gjë pozitive që ndërmarrjet e ushqisë ka realizime tani funksionojnë si SHA, si shoqëri aksionare. Në një ditë, me të ardhmen, këto ndërmarrje mund të privatizohen. A mund të privatizohen? Dhe bile unë do të kisha mendimin. Se ju mendoni që është gjë e mirë. Po, në qoftë se privatizohet ujë do na kushtojë çiksi shumë? Jo. Nuk kushton shumë për arsye se privati i bën llogaritë mirë. Po pra i bën për vete, si bën për mua. Jo, i bën për vete, po çdo privat që do të jetë që do marrë pas shumë ushqesin e Vlorës, do ta ndërtonte ushqesin që ne kemi projektuar me gravitacion. A kuptoj, domethënë do ndërtonte atë që do sillte ujë realisht dhe para për vete. Po pra, do bënte projekte. Po. E kuptoj. Të zgjidhjes të përhershme. Të zgjidhjes së përhershme. Sa orë furnizohet Vlora tani që flasim? Në kohë tani dhe në verë. Problemi është në muajin gusht. Po, ai është në gusht. Si ka projekt të madhe. Ndërsa ne kemi menduar në projekt. Jo, duhet të di si është aktualisht. Jo, ne kemi menduar që në projektin që si është në gusht Vlora, po pyes, si është në gusht? Si? Se unë jetoj në Vlorë në gusht. E di. Po kam ujë në gjithkohë. Po kam një diçka. Po. Ça ujë kam unë? Çfarë ujë kam unë në Vlorë që ta kuptoj? Rudina, ne jemi prindër. Unë tani jam përgjysh. Dhe fatkeqësia është që në shqiptarët kemi rezervuarët në Taracë. Imagjinoj kur temperatura vete 40 gradë në Vlorë. Po në Taracë, të Boljera, Sipër, këto janë burim infekcioni. Infekcioni. Janë burim i virozave stinore. Vlora nuk ka vojnë në përpara nga viroza stinore. Në kohën kur baba juaj dhe unë ishim të ri. Pra, duhet pa tjetër. Pa tjetër. Dhe unë mbështesë zonjën Balluku, ministër i infrastrukturës, që ka dhe detyrën e zotëskoj ministrës, për programin që ka bërë për furnizimin me ujë të Shqipërisë. Ka bërë program zonja Balluku? Po, po. Edhe zonja Balluku ka shprehur dhe mendimin që të vi vetë i shikoj këto burime që ne... Shumë. Ndërko, unë duhet e pak të Vlora se me intereson, dhe besoj intereson çdo kujtë. Më dhënë, kryesorja, gjaj kryesore që kemi ne, është mungesa informacionit. Mungesa informacionit për gjërat e thjeshta. Të ndërlikuarat i qajmë ne. Bëjmë debate pa fund. Për gjërat e thjeshta në mungon informacioni. Unë rinë në Vlorë në gusht.
nga më vjen ujë në shtëpi. Nuk e kam në terac. Ata, sepse jam në një pallat të ri, nuk e kam po, në terac. E ke në katin në tokë. Në katin në tokë. Madje në një po. Po. Kjo është pozitive. Po. Kjo është pozitive, ka filluar vonë, domethënë te pallatet po. E reja, të vjetër. Te pallatet po. E reja shumë kaçe. Shumë kaçe. Ndërsa te pallatet e vjetër, pesë kaçe, të gjitha bolerat janë në katin po. E pestë. Po, dakor. Pesë kaçet janë shumë të vjetra. Tani të reja kanë filluar që prej kohësh që kanë poshtë. Gjithsesi, uji që më vjen mua është uji depozite, domethënë gjithë ditën. Unë furnizoj me uji depozite. Ndërkohë, nga nga vjen, nga furnizohet Vlora? Nga me sistem pompimi. Pompimi. Ja mendosur pompat dhe ujë ftohtë edhe aty. Më vjen nga ujë ftohtë. Po. Po kjo ritmos shumë. Ujë nuk është e pishëm? Jo, ujë është i pishëm. Ujë çesmës. Ujë çesmës është i pishëm. E pini ujë në çesmës të Vlorë? Unë ujë çesmë pi. Vërtet? Po. Shi. Unë edhe në kukës që isha, u qesëm pi. Pse mendoni që më mirë qesëm e se sa këto plastika? A tjetër. Po pse? Një krasip do bëj. Në kohën tonë, dhe të babaj të uaj, ne pinim uj gline, por vetëm në shishe qelqë. Po, drejt, e mbaj mend. Unë kurse muresha, babi më sillte uj gline, se ajo është e gjëja ime preferuar. Pra. Një shishe jeshile me dzidza, thosha. Pra. Dua uj me dzidza. Uj. Rakia, të gjitha mbajnë në qelqë. Në qelqë, po. Në plastika... Plastika është shumë, shumë e ndryshme për njerëzimin. Më thënë, këta që në shesin plastik, po në vrasin? Pa tjetër, po të vemi në lokale të niveli shumë të lartë, ose në hotele shumë të lartë, nuk ka plastik. Pra shkateksia e shoqërisë njerëzore që... Po mirë atërë, ka një problem. Unë se blej do të qelqë, se është shtrenjtë. Ujë një qelqë shumë i shtrenjtë, krasur në plastikën. Atërë që bën njeri u shkret. Si që të bëjt, thot, plastika më kushton pak më lirë, dhe po e pi, dhe sa, për qezmen kam frikë, në Tiranë, të flasim, e ishim Vlora, rrim në Tiranë, s'pi do të u qezmen, kam frikë të api. Nga më vjen ujë mua në shpi në Tiranë? Ujë në Tiranë është pak më ndryshe, për asyë se është punuar nga ndërmarje usilësit, ka që një ndërmarje, si të thosh, me deficite, dhe që ka arritur stabilitet. Pra, në kuptimin e mitë fjales, në Tiranë është punuar. Do me thënë, po t'ju them unë që në atë gotë keni ujë qesme nga Tirana, e pini ju? Po. E pini? Po, po, pa tjetër. Mirë, atëre, nuk keni ujë qesme, keni ujë nga plastika, që t'jem e sinqertë. Kam hedhur ujë ku e lashishën? Tjetër herë do pi ujë qesme. Nuk do e pishë? Pa tjetër. S'do e pishë? S'do më mirë. Bile, unë jam nga fshatët e Gjirokastës, nga krajina e Lungjërisë, dhe gjyshja ime kishte një shprehje. Ujë, po qëndroj një natë në Bucel, nuk është për të pirë, por është për gjellë. Se të pak të ndozijë. Po. Dërsa ne... Uj është i pasur në oksigen kur del nga burimi. Jo kur është në plastik. Pra, jemi të rezikuar nga plastika dhe urët e qirësën. Jemi të rezikuar... Dhe nuk është problemi vetëm për... Po, jemi të rezikuar nga plastika, jemi edhe të rezikuar nga rezervuaret. Rezervuaret. Ek. Prandaj unë... Ja, jo, ndalojmë pak të rezervuaret. Se ja pra, se njerëzve në qëse ju thua që mos piuj plastike, si thua do të piuj me qelqë, se me qelqë, a i se blendo të shma e shtrejnë, plus që aty jemi, kush e mbush plastike, mbush dhe qelqë. Më falë për shpreja, fukaraj gjithmonë e buon. Fukaraj gjithmonë e buon. Ndërko, depozitat. Si dhe bëj, do të marruj depozitat. Pagun ujë, ne paguajmë ujë, apo ja? Depozitat që janë në palate, në katër, në tokë, janë shumë herë më të pasra se depozitat në taracë. Pra se nuk janë në efektin e temperaturave të larta. Qëfar, me temperaturat të larta, ti pas e bësh për e virozave, infekcioneve, bakterë... Êshtë burimi virozave. Virozave. Nësa kure ke poshtë... Êshtë më garantuar. Po ndërko dhe jo poshtë. Jo, ato të patën, shiko, ka një gjë. Ato është mi që të pastrojnë. Po, kush do t'i pastroj? Vetë administrata... Vetë administratori. Administratori pallatit. Pra, në qo se supërën pagesa është 10.000 lek të vjetra, unë do t'isha dhe akor që të shtojë në 12.000 lek, vetë të pastrojnë të patë një në 3 muaj. Njërë në 3 muaj duhet pastruar minimumi. Njërë në 3 muaj minimumi. Si duhet pastruar që tjetë e pastër depozita? Boshatisit komplet. Boshatisit. Edhe me thasë sargji. Si? Thasë sargji, ata që përdorëshin. Sargji? Po. Ata janë shumë të mirë. E pastrojnë tërsisht. Po mirë e pastrova unë, basi ta pastroj do në vi prap ujë. Kuj di unë që e ujë që vjenë është i pastër? Shiko, gjithmon ujë kam betje. Me preashtim të ujë të burimit jo. Që do më thë nuk jam e sigur të ujë. Prandaj ne duham që ujë në burimit ta qojim në qesmat e shqiptare. Ato ujëra që ne paraqitëm në ato tre videot, janë ujëra shumë të pasa dhe janë ujëra pa mbetje. Pa mbetje. Ujërët e burimi dhe janë pa mbetje. Po Tirana, si nga mund t'i vi Tiranës? Ska burime t'ilë? Ka,
mendime edhe për Tiranën. Ka dhe Tirana mund Bile, Tiranë. Në kontakti që kam pasur mos me Mos do aburimet të Tiranë, për shumë Selita aburimi famshëm, mos do sa shfrytëzohen nga kompanit e ujrave dhe nuk ja lënë mundësin shtetit? Burimet ka një karakteristikë shumë pozitive që të paktën Shqipëria i ka me bollëk. Ka burime. Mjafton të punohet. Por nuk ka infrastrukturën që ta sjell ty në shtëpi. Nuk ka infrastrukturë. Ne për shembull nuk e kemi konceptin, inxhinierat tanë, të hidroteknikës, nuk e kanë konceptin e autostradës ujore. Autostrada ujore për shembull, supozojmë të merrni ujin më të mirë të Valbonës, dhe ta çonin deri në Tiranë. Ka burime, është gura e Burelit, ujë shumë i mirë, shumë i pastër. Mund të bëjmë krahasim me vende të tjera, për shembull, unë isha në Romë. Dhe te o shpia që isha Airbnb, më sqaruan që nuk e nevoj të blesh ujë plastik, ujë, si që blejmë zakonisht, nëse ke ujë në qezmës në regull. Po. Dhe unë piva ujë në qezmës. Se më thala ta pije piva. Po. Si bëhet në Roma, për shumë, si e ka ujë, si e ka këtë sigurina i piju Shiko, qezmë. Ata si ka një disiplinë të forë përse e përket të kontrolit dhe zbatimit. Pra si që kemi neve, enti rrugator të ujë të funksionon. Për shumë është një fatkesi. Unë vajta në një ushjelës, edhe me thënë drejtën, kur pash punëtori që i the klori me kovë. Ushjelës shkuat ju? Në një ushjelës. A i the klor? Pse? Klori, po klori është i domosdosh, po. Në depo. Po si duhet a i the? Ajo ka aparat. A me aparatin e vetë. A i kështë marrë kovën dhe i the? Pra, jemi akoma. E kuptaj. Këto fenomene duhen zhdukur. Ka aparate për klorifikimin e ujë shumë të mira. Për shumë ndërmarja Tiranës i ka zgjidhur. Si e ka zgjidhur? Me aparate të veçante, që janë shumë të mira dhe shumë do pozitive. Do më thënë ju keni sigurinë Tiranë. Pra, e shpëndajnë klorin, e hollojnë, me ujë edhe e shpëndajnë. Së ndryshe pasaj të mbytë me klorin. Pra, po pa tjetër. Edhe ka një gjë, që s'mund të pishuj në mëngjes. Ose unë për shumë, për vetën time, nuk bushuj në mëngjes, po bushuj në darkë. Ja, këte për mami im në shpi, po më them, po më të shmëndi me këte historie, jo. Në fakt, si duhet? Pra, mos ta mbushësh ujnë në mëngjes. Ujnë që vjen në mëngjes. Do të hap qezve në mëngjes, mos e merë ujnë. Mos e merë për të pirë. Po kur të? Bazdite. Bazdite. Se zakonisht putori vete në mëngjes, hapë merë atë bidonin e klojtë dhe hethë dhe... Mbushët me klojtë. Nuk e hethë, bile hethë me shumisa e direkte. Atë nivel ka. Pra, po në dark? Në dark nuk ka se një herë bënë ditë një 24 orë. A kështu që s'ka është pastruar klori. Kështu që në çore bëni ju këtë punë në dark? Unë çdo në dark. Çdo dark. Mushni ujë. Po, ujë qelçi. Ujë qelçi. Po dhe e lini në qelçe në shtëpi. Në tre katë shishe qelçi. Është për të këtë. Pra, eksperjenca e popullit ton është një eksperiencë shumë pozitive. Që duhet Ju vjen ujë normalisht apo keni nevojë sepse un shoh që në shumë pallate kanë këto pompa, pallate të vjetra që të mund të vi ujë. Është zgjidhur disi. Është zgjidhur. Janë zgjidhur. Ama sa keq, sa primitive çdo gjë. Do sa unë. Do thënë, kjo kur shikon, sado bukur të flitet për këtë vend, kur shikon ato taracat plot me depozita, ti kupton sa çan niveli primitiv kemi akoma. Shumë keq. Dhe kjo është, nëse zgjidhet kjo, unë mendoj edhe i shprej gatishmërinë. Në përmjetësa studio, kryeministri Rama, që të punojmë në maksimum për furnizimin me ujë. Me ujë. Do me thënë njërëzit që dikur kam punuar po, në dërmarjet. Dhe kryesisht duke përqëndruar në ushqesat me gravitacion. Parasyje se është një zgjidhje e përhershme dhe e garantuar. Shqipëria ka rreshje shumë të boshme. Shqipëria ka burime shumë të boshme. Është gjëra që Shqipëria të huaj për furnizimin me ujë. Pra duhet një politikë e fuqishme për furnizimin me ujë. Që bëhet duke marrë parasysh edhe mendimin e specialistëve, mendimin pa tjetër, e njerëzve. Patjetër, nuk e di, po u dhash një ashtu një foto që në lashtësi ekzistonin furnizimet me ushqesa me gravitacion. Edhe ne kemi pasur në shqiptarët. Kjo foto. Po. Ku është kjo? Kjo është marrë nga interneti, imaginoj që bazamenti poshtë ka pasur një gjeshik gati 4 metra dhe për të përballuar presionin e tubacionit të vogël, ke parasysh, është bërë, si thua, shumuri me përmbajtje gëlqërore. Pra kjo metodë është aplikuar dhe në Shqipëri. Për shumë, po të vëshëre, kalaja e Shkodrës furnizoj me ujë nga mali Taraboshit.
apo kalaja e Krujës, apo kalaja e Gjirokastrës. Pra, njerëzit kanë punuar. Dikur. Kështu që ata kanë dhënë zgjidhje. Kështu që t'i japim zgjidhje tani duke marrë edhe mendimin e atyre që kanë punuar. Patjetër, atyre që kanë punuar me ujin. Jo atyre që s'kan punuar me ujin. Për shembull, unë nuk kam qenë dakord dhe nuk jam që drejtorat e ndërmarrjeve të udhëzesave të jenë njerëz partiak. Qo Partia Socialiste, qo Partia Demokratike, qo koalicioni LSI-të kanë specialist me shumicë ndash të ndërtimit, ndash të mjekësi, ndash të... Po qo inxinjere, mos më qo ti mësusin e kooperativës, apo agronomin e kooperativës, drejtojnë në marjo u sjesi, në x qytet apo në x-ër. Pra, unë i bëj një thirit të hapur, Ministës Balluku, dhe mështes që të gjithë ndërmarjet e u sjesë kanalizime të pakten, të kenë inxinjera. Për arsye se do t'jenë jo vetëm menaxhues, po do t'jenë dhe kontrollues të saktë. Në fakt, kjo është e rëndësishme për profesionistët. Kjo është e rëndësishme që të vejë Zoti tek puna e duhur, se ndryshe do na helmoni, sepse kjo është një thirrje e madhe që po ndodh aktualisht, jo në Shqipëri, por kudo në botë, është largimi nga uji shisheve plastike. Domethënë në të gjithë botën po flitet tashmë për të refuzuar shishet plastike, duke qenë se plastika është me bazë kanceroze. Janë burimi i kancerit. Është burim kanceri. Ndërkohë që vetëm në Shqipëri nuk flitet për shishet plastike, përkundrazi ka reklam të ujit plastik në çdo media. Që në momentin që ai sheh që një media bën reklam ujit me shishe plastike, ai thotë apo mirë, mund ta pim të gjithë. Ndërkohë ata mbase nuk e pinë, ata mbase e bëjnë aty se ju duhet reklama, ndërsa ju në shtëpi po ju vjen kanceri. Dhe kur them ju, neve të gjithëve, për shkak të shisheve plastike kancerogjene, me përmbajtje kancerogjene, kjo është diçka që po thuhet kudo. Problemi është që këtu vjen me vonesë. Sikundër kemi folur kaq kohë për cigaret elektronike, duke bërtitur faktin që mos, sepse nuk është vërtet që ato të ndihmojnë të lësh cigaren dhe janë të mira. Jo po aq të dëmshme, janë po aq varësi krijojnë. Njësoj si duhani. Të vrasin po njësoj, të janë kancerogjene. OBSH-ja flet për ditë dhe ka për ditë një kërkesë për të lënë cigaret elektronike dhe për t'u shpjeguar që nuk është vërtet që janë ndryshe, janë po aq vrasse. Ndërsa në Shqipëri ka reklam për cigaren elektronike, gjë që është kriminale. Dhe ndërkohë më në fund doli dhe Instituti i Shëndetit Publik, i cili nuk mjafton të dali, po duhet i kërkoj medias, duhet i kërkoj AMAS të ndalojë reklamimin e cigare publike, po vrisni njerëz, o njerëz. Dhe kjo është edhe me ujin. Duhet të flasim, duhet të rregojmë vërtetën. Okej, na duhen klikimet, okej, na duhen reklamat, okej, do mbyllemi po ato reklama, po u mbyllçim, sepse do vdesim, për ndryshe, po vazhduam. E ç'do duhen parat kur do vdesësh dhe do vrasësh. Rudina, unë ju falenderoj, sidomos televizionin tuaj dhe juve si gazetare që po bëni një punë të veçantë me specialistët. Po, besojmë nga, të specialistët. Ulodhëm nga njëzit të politikës. Ne besojmë, pra ne Shqipëria ka nevoj që të dalin specialistët. Specialisti thot 55 bëjnë 25, nuk bëjnë kur 35. Dhe do të ishe shumë gjë mirë. Dhe është për të pranuar që Shqipëria ka ende specialistë shumë të mirë. Pra, unë të themë, kur vajta një shumë në Sazanit, unë gjeta shok inxhinier të talentuar, që u kujtoj sot me respekt, që nga shefi im i parë, Kadri Qeli Bashi, inxhinier Dila Verbeja, Jorgji Stefan, e të gjithë me shok, që ishin njerës profesionist. Profesionisti nuk del nga binar profesional, kur. Unë kam patu dhe fatin e mi, që kam qëdhën drejtor në institutin e ndërtimit, bile kur e mora institutin e ndërtimit në 2013, ishte në një pozicion shumë të vështirë, për arsye se institutin e ndërtimit kishte një grop të madhe financiare, dhe institutin e ndërtimit nuk trajtoi me fondet e shtetit, po ishte SHPK. Dhe në këtë kohë, mua më kanë ardhur në ndihmë dy persona. Më kanë ardhur në ndihmë profesori Emir Mysliu dhe profesoresa e nderuar Luleta Bozo, që më dha një mbështetje me fjalën e saj. Kristaq, trajtoje institutin si familjen tënde. Dhe unë arrita, instituti, nga 3-4 paga, që nuk ishin marë, që nga profesoresh doktoresh, Lutrameti, deri te roja institutit,
Më 27 vjetor të 2013, unë dhash pagat e prapambetura. Kjo është në fakt gjëja që bëjmë, që marrim specialistët dhe kemi pasur dhe zonjën Bozo, që e duam shumë, po dhe zotin Mësliu, kemi pasur fatin ta kemi, dhe ne këtë bëjmë në dritare. Mundohemi të japim unë i falenderoj të dy nga zëra. Të japim dritare në profesionistëve. Kemi nevoj për profesionistët. Dhe dini pse e bëjmë këtë? Sepse jemi vetë profesionistë. Dhe kush është, kërkon të ngjashmin. Ne nuk kërkojmë klikimet, ne nuk kërkojmë gënjeshtrat, ne nuk kërkojmë vjedhjet, ne duam profesionistët bashkë, mund ta bëjmë edhe gëzojmë Shqipërinë. Regjistrohu tek Dritare Televizion, regjistrohu tek Rudina Xhunga, bëhuja unë ai zërit mirë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.